Vaçe Zela do të festonte 80 vjetorin e saj të lindjes, po të ishte në mes nesh, të dielën që lan pas në 7 prill. Ja që thot vajza e saj. Një nga çështjet e diskutuara ishte edhe ajo e sëmundjes që e preku në vitet e fundit të jetës. Vajza e saj e vetme, Irma Arodiqi, ka ndarë periullën pasi, do më thëmë, ka folur për Vaçen, pasi doli në pension në moshën 45 vjeçare dhe si rjedhoi, la dhe skenën. Ishin rregullat e tilla, nëse mbushje 45 vjeç të nxjerrni në pension, pa rëndësi kishte kush ishe. Nuk bën asnjë përjashtim për mamin dhe ajo ka qenë dita kur mami u sëmur. Fillimi i kalvarit të sëmundjes së saj nisi me atë vendim që u mor, tregoi vajza e saj. Kënga ishte jeta e saj, kur nuk e mundsi më, e ka vuajtur jashtë masë shumë këtë. Përfundon vajza e Vaçezelës.